Fjala mik është një nga fjalët më të bukura që ne kemi në gjuhën tonë, po është një fjalë shumë e bukur, është friend, është mik, mik është gjithçka. Po në fakt është muzika internacionale në Korçë. Pra, përkon shumë bukur pikërisht me idenë tonë edhe me gjithë dashurinë që ne japim me miqtë tanë për të realizuar një festival të tillë tashmë në edicionin e 7. Jetëgjatësia e festivaleve të jep edhe mundësinë që ti të eksperimentosh, të jep mundësinë që ti të mësosh edhe nga gabime, po të jep edhe satisfaksionin më të madhë që ti arrin të realizosh disa vepra që nuk e ke menduar kur që mund të realizohen. Dhe kjo bëhet falë, sigurisht një mbështetjes që ne kemi edhe financiare nga partnerët që në mbështesin, po dhe falë, do të thoja, miqve, për arsye se festivali jo nuk ka në një buxhet shumë të madhë për ato që merë për sipër. Vjala vjen, ne këtë vit jemi shumë krenar që po tentojmë të realizojmë një vepër skenike, edhe jo një vepër do si do. Ma lërë pyetje të ljota. Do të lërë pyetje. Atere, për strukturën e festivalit, ne fillojmë nga data 11 dhe në datën 14 korik, dhe janë në ditën e parë me datën 11, janë dy koncerte. I pari koncert fillon me Red Radojen, ndikimi impresionizmit francez në art në jetën kulturore në Korçë. Asnjëherë nuk është kapur në këtë këndvështrim, gjithnjë kemi menduar që Korça ka pas ndikim edhe me gjuhën franceze, për vetë faktin që aty ka pasur një emigracion në qytetin e Korçës, por ka qenë, do thoja, më shumë se një emigracion, kanë qenë studentë që janë edukuar në Francë. Fakti që ne kemi liceun e Korçës, që nuk e ka asnjë qytet tjetër, tregon ndikimin e jetës franceze. Prandaj unë doja që pikërisht të kapni në këtë këndvështrim të shikoni si ka ndikuar muzika franceze, impresionizmi francez i fillimit të shekullit 20, si mund të përkthehet pikërisht në jetën kulturore korçare. Edhe ky është një këndvështrim shumë i bukur që do na japi Red Radoja. Vazhdojmë me një koncert tjetër që do ndodhi në hanin e pazarit me një trio nga Maqedonia e Veriut. Janë tre artistë të operës së Maqedonisë, tre artistë të operës së Shkupit. Është një teatër i cili ka një programacion vërtet mjaft të mirë dhe ne kemi krijuar një trio me dy djem maqedonës e një vajzë shqiptare, pikërisht në këtë bashkëjetesë që ato kanë dhe një komunikim shumë të bukur në muzikë dhe në artë dhe duam të asilni me pianist, oboist edhe soprano, Dëshira Meti me dy vlezit Petrovski. Dita tjetër është ajo ditë që ne e presim të gjithë që do jetë pikërisht, do të them, piramida, maja piramidës së festivalit tonë, si që është realizimi operetës Agimi, që do t'i vim më pas me pyetjen tuaj. Për të vazhduar ditën e shtunë, në një nga, do të thotë, teatrove të improvizuar që ndodhen në natyrë, se kemi menduar kur që në një fushë të Drenovës, mund të kemi një skenë madhështore, një skenë madhështore të ndriçuar bukur, me foni të bukur, dhe të realizojmë një parad të romantikëve francez, të kompozitorëve më të mëdhenj, siç janë Georges Bizet, siç është Berlioz, Jules Massenet, Gounod, janë kompozitorë më të mëdhenj francez. Unë këtë ndikim jo të muzikës franceze, të jetës franceze, të folurit frëngjisht, dua ta sjell në festivalin tim, për arsye se muzika romantike franceze është gur themelor në të gjithë thesarin e muzikës klasike botërore. Dhe arjet më të bukra, si që janë Pourquoi me réveiller, aria Carmenit, Habanera, dueti Luleve nga Lakme, janë vepra kaq të dashura për publikun, të mbledhura në një buqet dhe të dirigjuara nga një nga dirigjentët më të mirë francez, Jean-Michel Ferrand.
do të prezentoj vetë këtë, se dua që mos të jetë një koncert i thatë vetëm me vepra, po të ndërthurën vepra me tregime, me rëfime të kompozitore. Dhe them që sot publiku nuk vjen vetëm për qijuar, publiku dhe të vjen për të mësuar dhe për të përgatitur. Nuk kemi publik, ne do ta përgatisim publikun. Prandaj do jetë në këtë prizëm ky koncert. Mbarojmë ditën e diel në një koncert tjetër, thjesht në natyrë, në Voskopojnë që e duam kaq shumë, që është një djep i një kulture të lashtë dhe një kulture kaq të fortë, dhe doja që këtë koncert që quhet ku bashkohet shpirti dhe muzika, ta realizonim këtë vit me Blerta Zhegun, me arjet më të bukura antike, me motrën time Adelina në piano dhe në oborin e një nga kishave më të bukura të Voskopojës.